Besimtarët musliman shqiptar kanë marrë urimin për festën e Kurban Bajramit dhe njëkohësisht premtimin për ndërtimin e xhamisë në kryeqytet. Kryetari i komunitetit musliman Haxhi Selimuça ka uruar të gjithë besimtarët musliman për më shumë harmoni dhe paqe. Ndërkohë në lidhje me debatin për ndërtimin e xhamisë në namazgjas, Muça ka theksuar se Këshilli Kombëtar i Territorit dhe Kryeministri kanë vendosur ndërtimin e saj pavarësisht të gjithave. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit, mëshirusit, mëshirëbërësit. Nesër është një ditë e madhe për besimtarët musliman. Është festa e Kurban Bajramit. Me këtë raste, juroj të gjithë besimtarët musliman shqiptarë, kudo që qofshin, kudo që ndodhen, gëzuar Kurban Bajramin, paqë, lumturi dhe gëzim sjellë në familjet tuaja dhe në të afrimit tuaj. Këshilli i territorit të vendit, bashkë me kryeministrin, vendosën që xhamia do të ndërtohet, pavarësisht nga disa detaje të cilat do shqyrtohen më vonë. Xhamia e madhe do të ndërtohet, s'ka diskutim fare. Ndërkohë, Myftiu i Tiranës, Ylli Gura, ka shpjeguar se ku do të kryhet falja e namazit, e cila nis në orën 7:32 minuta. Komuniteti ka marrë masa që të përgatis vendin ku do të zhvillohet falja. Si pas planimetris, vendi falis i Kurban Bajrami do tjetë si kurse edhe në rastin e me 8 gusht, në rastin e Bajrami të Ramazanit, në bulevardin dëshmorit e komit, dhe në lishten Skënderbej. Një herazi edhe segmenti fundor i rrugës Mystym Shyri, ku do tjetë vendi falje për zonjët mystymane, po ashtu është e mundshme dhe përdorimi një piesë shëtitores Murat Toptani. Ndërkohë, festën e Kurban Bajramit e ka uruar edhe Haxhi Dedet Mont Brahimaj, kryegjyshi botërori bektashinve. Ditë i lutemi Zotit të gjithë në shqiptarët, se për atë kemi nevoj, inspirojmë për të futur në Europë dhe të jemi si gjithë shtetet e tjera. Me mirësinë e kësaj dite, unë uroj dashuri, paqe dhe mirësi në gjithë familjet shqiptare, po të gjithë botën mbar. Amin.